Ka ndëruar jetë në moshën 73 vjeçare ish kryeministri dhe lideri historik i socialistëve Fatos Nano. Prej kohësh, ai vuante nga një sëmundje e rëndë, e prej afro një muaj ndodhi në reanimacionin e një spitali privat në Tiranë. Fatos Nano është një ndër figurat më të rëndësishme të politikës shqiptare në më shumë se 3 dekada. Ai lindi më 16 shtator 1952 në Tiranë. Nano mbaroi gjimnazin Sami Frashëri dhe kreu studimet e larta në Universitetin e Tiranës për ekonomi. Pas shkollimit me rrëzimin e diktaturës, ai u bë themeluesi dhe kryetari i Partisë Socialiste që nga 12 qershori i vitit 1991 e deri në vitin 2005. Ai u zgjodh kryeministër i qeverisë së tranzicionit dhe më pas mbeti udhëheqës i socialistëve gjatë viteve të saj në opozitë. Pas fitores së zgjedhjeve të vitit 1992 nga Partia Demokratike, Fatos Nano u burgos me akuzat për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Ai qëndroi për disa vite në qeli dhe doli pas trazirave të vitit 1997. 2 vjet më vonë, Nano u shpalli pafajshëm nga gjykata. Fatos Nano u rikonfirmua në krye të Partisë Socialiste dhe më pas mori pushtetin. Në vitin 2005, Partia Socialiste humbi zgjedhjet e më pas më 1 shtator të atij viti, Nano dha dorëheqjen si kryetari i Partisë Socialiste dhe u pasua nga Edi Rama. Si deputeti i Parlamentit Shqiptar, Nano ka shërbyer në zonën e Kuçovës, Tepelenës dhe Sarandës.